Në emër të çdo banori, pavarësisht nëse ai jeton në veri, jug, fshat apo qytet, vitin e ardhshëm do të shpenzohen 25.771 lek për të ndërtuar rrugë, shkolla e ujësjellës, menaxhuar mbetjet apo për të mbrojtur nga zjarret e përmbytjet. 61 bashkitë në vend do të kenë në dispozicion gati 72 miliard lek. Jemi të vendi i fundit në Evropën juglindore që shpenzimet për banor nga parat e qeverisjes vendore janë në këtë nivel. Kjo tregon që nuk jemi aty ku duhet dhe nuk ka kënaqësi. Pavarësisht se në rritje në raport me vitet e shkuara, ekspertë të financave vendore vlerësojnë se nxitimi për të miratuar buxhetin rrezikon që shpërndarja e tij të mos u përgjigjet nevojave që qytetarët kanë. Që sot u mbyll për 5 minuta miratimi që është dokumenti më i rëndësishëm i jetës së një shteti, nuk më le shije të mirë. Një periudhë ngushtë për konsultime. Megjithse buxheti i vitit 2024 për fshirat të pushtetit vendor u miratuan në parim nga socialistët, Bashkia Fier dhe ajo Berat kanë kërkuar më shumë fonde në dispozicion. Rishikim të fondeve gjatë fazës para se buxheti të miratohet nen për nen më 15 dhjetor, kërkon edhe i Instituti Bashkive. Ne kemi kërkuar të dyfishohet transferta sektoriale për rëziqen, për mbrojtjen nga zjarri, të dyfishohet transferta për pyjet, dhe menaxhimin e pyjeve dhe kullotave, të dyfishohet transferta për rrugët rurale dhe trefishimi transfertës për vaditjen dhe kullimin. Ndryshe nga sa ka ndodhur deri më tani, në vitet e shkuara ishte kthyer në traditë përfshirja drejtuesve të bashkive dhe shoqatave të këtyre të fundit në komisionet parlamentare për diskutime mbi projekt buxhetet. Protestat e opozitës dhe kalimi në formatin online duket se kanë ndikuar në prishjen e këtij rregulli.